do të flasim tani për hapsiren mediatike në shoqërinë civile, për një podcast mjaftë interesant, poda, që mua më ka bërë jashtë zakonisht kurios, kur e kam hapur dhe kam të gjuar disa uh, emisionet, le të themi këshu, të këti podcasti. Uh, dhe kam tëftuar pikërisht për të folur për këti sot në studio, kryuesin edhe drejtuesin dhe atë që interviston njerëzit të podcasti, Bekim Sheon. Bekim, Kënë e si Shumë e ndirit, shumë e për, uh, për mundësinë edhe të përgëzoj për këta hapsime e tiki që ti kuram. Përgëzoj uh, dhe, dhe unë t'i i për podën. <laughs> uh, në fakt, poda është një projekt. është poda? është një projekt i fondacionit Fridi Shebert. Uh. Uh, Fridi Shebert është një fondacion që e cili ka 30 vite aktivitet në Shqipëri. Uh. Dhe ndër 30 vite, uh, po themi disa nga fushë që e ka mështetu, ka qënë të drejtat e sindikate e punëtorve, drejtat e grave, drejtat e përpërgjësi drejtat një njërzore dhe sigurisht edhe tema që lidhen me qeverisjen, mirë qeverisjen. Po dhe është një nga projektet që zbaton fundacion dhe më pata fatin që ta po them dhe diku ta kuroje edhe identitetin edhe tema që zhjithim. Ajo si nisi ishte më shumë edhe pak edhe trendi këtyre podcastet dhe ta rika podcastet gjitha ndej. Po ajo që do të bëjë ndryshë ishte që mos tishtë si është një bised mes dytë njërëve, po tishtë një dhe njërës që kanë bërdi qka, njërës që po organizojnë një qka, po planifikojnë një qka, njërës që kanë të qka për një qka për të dhëmë për te gjeshmërisa dhe po themi si e shefa i botëm, po njërës që edhe mund të japi një ftesë për të bashkuar. Dhe kjo është e fillimi i, i këti projekte. Një aftë interesante. Uh, Minë që jemi te njërësi që këftuar, dhe profilet e njerëzve që... E pare njerë sa ko është si, si projekt? Uh, e ka për një vitë, mësë gëtë. Gati, dhe. po. Dhe gati një vit, pa. po. Profilin njerëzve, ja, për shumë lindje, kemi njerëzit e ndryshmë që ti këtë... Po, kemi patur, për shumë vullë, tema që kemi trajtuar kanë qënë drejta e punëtorve, pra si është situata e punës qoftë në administratën publike që vatë të private, kam patur projekte edukimi mbi bi arkitekturën urbanistikën, uh -huh. pra ishte një vajzë e cila kështë ndërtoj një platformë loje, që i mësonte fëmijëve mbi qytetin në mënyrë kritike po. e interaktive. Ka pasur diskutime për shkakun e konfliktit të fundit të Kosovës me me Serbin. Po. ë drejtat ndodh në në veri të Kosovës. Po, të drejtat e grave dhunën familje, por një nga episodet që për mua ka qenë më interesant dhe që nuk e prisja nga biseda, mm -hmm. ishte studimi mm -hmm. i një eksperte e cila kishte dalë në konkluzionin që Aktualisht, neve në kaskaduar afati i uh, rezistencës, apo po, po themi i mirëmbajtje së digave. Pra, sot që ne flasim, të gjitha digat zyrtarisht janë, do t'jen alert. Sepse periude kërë janë ndërtuar dhe i tani, ka kaluar pa shumë mirëmbajtje. Po s'ua et... për digat e hidrocentraleve? Hidrocentraleve. Të fjerëzës të koma, të, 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 të gjitha zyrtarisht do të trajtohen në nivel alerti, për nga studimit që janë bërë po. atyre. Nga ja, pikpam një ingjineri ke flasim, e? Po, dhe biseda njësi, po, sigurisht, dhe biseda njësi shumë tjeshtë, si po më shumë për studimin e saj, dhe jo, në mes bisedës së që neve do të kemi shumë kujtes nga gjithë dhja që kemi në Shqipëri, sepse ato që janë ndërtuar para 6 vite, 7 vite, tani janë, janë duhet në rehabilituar. Ka patë dhe shumë temat po. tjeshtë, sigurisht ka patë dhe temat pop kulturës, për shumë mullë, një influencer, një blogere, e cila ndahu një dimension të të zvecinën, edhe shumë dilema që lindin ku shef për fasadës. Pra, në, në thelba, jo që jam përpje kur të bëjë, është të ndaj histori njërzore, vërbënari njërzore, të cilat kanë në thelbë edhe një reflektim që apëndonë diskutimi publik. Pra, kauzët që pëndonë i vërdau, në njërë ne e kërkojmë progresin, e kërkojmë dërshimin cilësor. Dhe këta tjenë edhe, po thebe dhe histori fëtuse, se ka në njerë dhe histori që janë të nuk të vjen të kontaktor, janë ose shumë jenë shumë matë, ose nuk disit lidhesh. Nështë gjitha këta një histori që unë pak në mërpjeku, më po edhe fëturit janë dedikuar shumë që të vjenë në njërë një shumë natyrshme, të vjenë në njërë një shumë fëtuse, edhe për këdoj që më vëndë të dojnë dhe t'i bashkojnë. Me që jemi të kauzët, të kauzët të shëgjëri civile. Dëmë natyra e temave që ke trajtuar të poda, është, është natyrë që lidhet me, me dhe... Një shtetë progresist, le të themi, me, me natyren të progresin, me të drejta dhe grupeve të ndryshme të, të, të shëqeris. Kauzat, kauzat e një gjithin, kauzat e shëqeris civilet. Pra, si tuash, po të bëjde në një rafsh më, më personal, pa. e ke patur të vështirë që të flasësh, e, do shta të gjesh njërës jo, sepse e, nuk kemi njërës pa kontakte, pa. por që <laughs> e, e folurat një gjithin, të ketë jihon, të ketë një farë. E... Për para, para cedin, imikesh, të dinë që faktisht po i diskutim me imi keshë, i cilë e të nësu e di, edhe sa e që këthe po thoshte e sa e që këthe e me shosë si më bosh situatën. jo fizikisht vetëm nga njerëzit, që mm -hmm. po ikin kene gjitha, po edhe nga njarjet. Mm -hmm. Dhe këtu e kupton të kauzat, po kupton të elvizje sociale, gjere tjore. Uh, u mendoj që një problematik shumë e madhe e kauzave, dhe arsujep se poda uh, egziston dhe formate si poda egzistojnë, uh, është komunikimi mes uh, njërëzë që bëjnë kauzën ose mes kauzën ndër në Shqipëri, ajo që do themë shkjo që në Shqipëri, edhe në eksperiencën time në Shqenjën Civile, kauzat ose kanë lindur në gjëndja uh, urgjenca, pra duhet të reagonim së duhet të reagonim, ose kanë lindur të thirur nga partit. Pra nuk ka patur për vendimitin, shumë rral ka qënë një uh, kauz apo një lëvizit sociale cila ka buruar nga një diskurs publik, nga një uh, po themi harmonizimi rasteve dhe njëjarjeve sociale, cilat kanë kulmuar në njëjarje. Uh, ka dhe një, po themi një për problem në tjetër, që uh, shumë nga, do shtetë dhe konteksti vogël, pra duke që një vënd ka qështë vogël, me ka që pak njërës, ka uzat një direkt fëtyre në njëri oh. Po edhe hijacken, edhe rëmbehen ka pra ata që e nisi nuk pranojnë që ta konzernin të hapur, ka një problem me vetë demokracinë e Livizje. Unë kam patur mundësin, prap në një nga angazhjimet me Fridi Sheber, që të drejtoja një nga organizatër nore, ku kemi qënë pjesë një grupë shumë i madhë të rinsh, dhe ne kemi marë pjesë të proteste e pare që kanë qënë për shumë tema në qytet. Dhe nga aty kam pata provet e pare dhe guptova këspikrisht të, që ka edhe lëvizje sociale që ndodhin dhe proteste që është kërmi më, më i madhë, vojnë shumë nga komunikimi, vojnë shumë nga demokracia brëndshme, vojnë shumë nga hapja, pra e shojnë sikur, ose janë ata që janë më, po themi pak më naive që e shojnë e prishin, ose ata që së duan të alëshojnë fare, pra më në fund kam një uh, në dhe nuk duan të alëshoj. E tila është dhe me iniciativet e njerëzve. Në këtë rrasë, jam vërpjeku që njerëzi që un uh, kam zhvilluar bisejnë, apo i kam mm -hmm. fëtuar që të marim pjesë, e njerëz që kam platformat hapura, Pra, ku shdo mund të kontaktoj, po themi, e donën gjithë njerëzit. Ervinë dhe të zhvillojnë për projekte bashkë. Kjo është filim, me i një i një diskutimi publik, i cili me shumë fatë mundësoj edhe një ndryshim publik, një ndryshim cilësar. Po shiko, me qënëse jemi të kauzët, dhe të demokracia e brëndshme e kauzave dhe organizatave dhe njerëzve që i zhvillojnë këto. Në fundë fundit, hapsira publike është edhe qështje numërësh, nuk është Ta. qështje i desh në, në, në eterë dhe uh, kur vjen puna tek tek numrat, uh, ndoshta Shqipëria është i vend me, me burime njerëzore të kufizuara, me pak njerëz efëm, me thënë thën drejtë drejtë, edhe uh, ndoshta prandaj çalon edhe demokracia e këtyre kauzave, sepse në fund fundit sa njerëz janë që flasin për një temp të caktuar, 5, 10, 15. Pra këtu nuk është se ka 500 apo 1000 dhe një asamble të madhe njerëzish. E drejtë, uh... E dhe shre që thua, në fakt, më ndoj që më shumë aplikohet kërë bëhet fjallë për në i e në nivel legislativ. Pra, në që të do, dhejësht një deputet, që ose do me atësh një liqë, po të duhe numrat. Po, që ti të kesh një apsirë diskutimit lirë, nuk të duhe numrat. Që ti të kesh një, po themi, klub social të hapur, nuk të duhe numrat. Dhe një nga episode ka qenë me Elinor Butkën, është një artist, Poh? dhe Olsi Hoxën, të dy këta artist, po i, po i konzorit të undergroundit, po nuk është se është dajë që underground, sepse në fakt aty po flisim që underground i teknikisht, politikisht edhe mund të këtë vdekur, po uh, në diskutimi ma ta ishte pikrishtu që tani më, nga memoria tyre, qyteti edhe vëndi është bërë shumë i ndrydhur në i ndryshe po diskutonim që ndoshta në vitet 90, fillim vitet 90 në, në 2000 ka qenë më diverse situata. Po, ka pasur një larmim më të madh të, të diskursit publik. Po, dhe kjo po? nuk ka pas nevojë për numra. Kjo ka qenë mënyra se si qyteti komunikonte me veten, çu kuptonte edhe zhvillimet e reja. Nuk ka pa nuk ka qenë gjithmonë synimi të bësh protesta për të patur neve klubin që kënaqim muzikën që dum po. apo vishemi si dum. Ë, ka qenë pak më demokratike në thelb. Ë, gjëja dhe u mendoj që rrugës edhe ka humbur edhe ndoshta edhe progresi edhe qik modeli ekonomik që kemi zhjithë dhe ka qenë pak më jashpër, po numrat vlenë kur këtë bësh me partijë iniciativa që kërkojnë funfare e votën edhe numrin. Po jo në si qytetin tonë, në shpin tonë për bashkët. Mendoj që gjithë mund bëjmë pak që uh, të ndërtojmë aty ku mundim, ato që gjithë mund bëjmë më mirë, uh, ato numrat par, e parë që ose dhe fresë me numrë. Pra ato angazhimet e para të njerëzve, ti ftojmë njerëz që të punojnë bashkë, sesa të na ndjekin nga distanca, po të marrin pjesë në emergjenca. Meqense jemi tek ligjërimi lidhje me formatet e, oh. e ti, a do a do të jetë se nuk, nuk nuk po e bëj pyetjen në të ardhmen sepse kam përshtypjen që tashmë është. Oh. Po a po merë zhvillim gjithnjë e të madh podcasti si si format Unë do të thëja mediat online, më shumë podcasti është kjo trendi i fundit që gjithë gjithë vetëm, edhe unë personisht e kam gjithë vetëm, sepse është dhe shumë minimalist, po themë, si, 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 uh, si kurim, si estetike. Edhe, edhe duke, duke futur këtu dhe lirin e medias, e? Ta. që duke e kufizuar gjithë një median konvencionale, tradicionale, të gjithë, po e gjenë hapsirën e tyre dhe frymarje pak më të madhe të këtë. Ka një përshtypje që media tradicionale uh, nuk është më, po themi, a që lirëshme së ka qenë dikur, dhe tani media online ka fituar një të rrenë të ri, nuk e disa ka fituar në nivel, po themi, audiencës, sa njerëz janë në online, u më që e në njërës ndjekin media <coughs> tradicionale, por media online ka kryuar një apsirë të re, një apsirë të lirë. Pra, kryusi digital, njerëzit online, janë më të përjurë, janë më të motivuar të kryojnë, se sa po të ishën marë për një dhe punë të televizion. Kjo është një indicje, po themi, një incentiv fillestare e vetë kryuzve. Po edhe forumet online që egzistohë, janë prapë bërne i tematike që njerëzit ndihem më të lirëshëm. Pra ne mendoj që podcasti, si shka shumë format tjera, do vazhdoj akoma të ketë ato trendin e vetë, dhe gjithmonë e më shumë vëmëndja për shifte drejt online. Pra njerëzit doan diskutojnë publiken e koncentrojnë online. Pra mërzit e më shumë përjapshin komentin për ministri e deputetit, sësa kur nuk shkojnë në përtakime. Pra, po, po shift shumë edhe, edhe diskutimi jonë që ne bëjmë në, në publik dhe më shumë po më rapsirë online. Pra ndaj e existon dhe pota dhe existen shumë format në gjashme si pota dhe me dojë që duhet një mështetje shtuar edhe për kryusit të digitali, edhe për kryusit online. Ata janë, po themi, të një tashmë kryusit e town hallsove që neve uh, kemi parasyshku flasin për demokracinë dhe për pripjesë marjen. Edhe një pjëtjet fundit, në lidhja Sa. me podon, do të i këthem podës, uh, një format një aftë interesant, podcast që ka tëftuar, interesant, tema interesanti, që ja avlen të i gjosh, uh, do të modifikosh disi formatin e podës? Qëfar përsh, uh, si risi? Ajo që uh, kemi diskutuar edhe me herët edhe me fondacionin, duke që nësë është një projekt uh, inicioar për prej tyre, edhe i mështetur për prej tyre, uh, ajo që farë që eventualisht po da jetë një pjesë e një gjemë të madhe, pra po da tjetë vetëm një nga dritaret e kësaj platforme, ku njerëzë mund flasin, po po da mund të shëndrojët edhe në një platformë online, ku njerëzit të kenë identitetin e tyre, të hedhin punët e tyre dhe të trasin një tjetin për të punuar. Punët e tyre në të shkuptim për shumë? Që se dikush ka një projekt artistik, mm -hmm. të regon më shumë për projektin në, në platformë. Që se dikush ka njësur një, një organizatë, edhe ka nevej vë për vëndetarë, për antarë, për, për përgjera tila, të angazhoj njërës të kjo platformë. Që se, për shumë këtu kemi patur Alban Nimani, artist, kemi patur detor kreativ, kemi patur fotograf, pra ka njërës që mund gjenë, duan të zjerojnë punë në tyre me të njashëm. Dhe mund tjetë një projekt artistik, mund tjetë një NGO, mund tjetë edhe iniciativë politike. Pse jo, që jetë e pasurur aty, mënyrë që jo thjesht të, të komunikojmë, po dhe të ndërlidhemi. Edhe të punojmë. Po, edhe të punojmë. Pra, ndaj është hapi parë. Po. What next? Edhe për mëndë që poda dhe jetë një nga gjërat që ofron kjo platforme e re, në në logë, atë të podës, në identitetin e podës, po kjo diskutimi podcastit jetë një nga gjërat që do ofrojët në tajmë. Njaftë të interesante. Bekim, të uroj shumë suksese me, me podën në vazhdimet dhe të falenderoj për bisedën. Shumë falenderoj të ty edhe për gëzime dhe njerë.